grop në Rëmaj, po ka rëndësi kjo që faktet e fishtës nuk i zhdukin dot, se ta zim se i zhdukën të librat në Shqipëri, po janë bibliotekat e Europës që i kanë veprat originale të botuara në atë kohë. Edhe aty gjejmë këto vargje. Po ku shtyhet fishta? Fishta nuk shtyhet këtu sa thotë që i kemi vlezër muslimanët e të bashkohemi. Po fishta, një frat, shtyhet edhe revoltohet me kë, me krijuesin e gjithësisë. Mund të konceptohet që një prift t'i thotë Perëndisë çfarë bën? E po pa ndërgjegje e ka thënë këtë për Shqipërinë. Edhe i thotë: O Perëndia ndjeve, trahtart në lanë e padhve, e thirrin e gjun me rfe, lisat në përmal e kotë. Unë ju them sinqerisht që ta më mallëngjehem, ku ai dashurin për atë dhe, edhe mbi petkun e ti fetar, edhe mbi besimin e ti fetar, edhe i thot Perëndis, mor ç'bën, jen vete. Dhe unë mendoj që këtu ai ka kuptuar edhe ç'i ka thënë Bismarku, orinin vete, merruni me gjuhën, mor të kini gjuhën e shkruar, dhe jo ta marr ta lexoj ashtu shablon, shqiptarët nuk kanë as gjuhën e tyre të shkruar. Ai e ka interpretuar çka thën ai. Prandaj drejtohet dhe këtij. Kur i drejtohem unë Zotit, jo nuk do t'i drejtohem Zotit Çefa, ti them or mblidhe mendjen, hajt punojmë për Shqipëri. Edhe unë shtoj pyetjen tjetër. Cili që ai person i cili shkonte deri në vetflim vetëm për çështjen e dhjetare. Ishte Padërgjergji. Dhe vargjet nuk i kam shkruar unë për Padërgjergjin ose ju, o ndonjë shkrimtar, po i ka shkruar vetë Padërgjergji dhe i ka shkruar para se të vdiste. Që mu të këmë keni, merëni e mbani fli, për shqyptari, me shutë shdëm një njërzore. Oh, edhe pa mu shqypnia, kjoft e rënoft, e nami i saj për jetu të rëshigoft. Padërgjegje thot, merë mëni mua, zhduk mëni, si që zhdukën, zhduk mëni eshtrat, si që e zhdukën, por ama këtë bëheni për shqiptari. Dhe pikërisht ky person, fillimisht, qeveria italiane e kuptonte se ai duhet ulatur. Do me thënë, ta miklonte, ta merte me të mirë, edhe pastaj ta tulaste. Dhe hapi dytë ishte ta zhdukte. Po sigurisht. Si ta miklonte? Qeveria fashiste italiane i akordoi provincialit të franceskanëve të Shkodrës, dhe zyrtarisht titulli që kishte fishta, njërën nga dekoratat më të larta që akordonte qeveria fashiste italiane. E duke i dhënë Padërgjergjit dekoratën, një nga dekoratat më të larta që jepte qeveria italiane, mendonte që Padërgjergji do të tulatej. Në ato shprehjet kundra të huajve me qëllime agresive ndaj Shqipërisë. Mirë po Padërgjergji përgjigjen edhe atë prerë. Kjo dekoratë tha, nuk është për mua. Qeveria italiane mbeti shumë ngushtë. Nuk ke priste kurse si këtë përgjigjet Padërgjergji. Mirë po, Zoti që drejton, e pat arsyshme që pikrish këtë që ndojmë padër fishtës, ta dyfishonte si fuqi në mbështetje të personalitetit ti dhe në përmjet ti edhe në mbështetje të nderit të kombit ton. Akademia Italiane e Shkencave përbëhe nga shumë shkencëtar italian, po dhe nga të huaj, dhe në përgjithësi shumë nga këta ishin mbajtës të çmimit Nobel,
që ishin antarë të akademisë italiane. Plus, kishte dhe personalitete që ishin me tendenca të majta antifashiste. Jo Benedetto Croce, kompozitori Math Pietro Mascagni e tjerë. Dhe akademia e njihte këtë si humanist të shquar, e njihte si gjuhtar, e njihte si balkanolog, e njihte si Homeri i ri i kove tona. Dhe thënë në shekullin e 20, fishta për së gjalli, njihej si Homeri i ri. Dhe gjëmën, duke marë parasysh dhe tituj që i kishin dhënë, për shembull Austria në 1912 i dha Ritterkreuz. Ritterkreuz është kyqi i kalorësit, një dekorat shumë e madhe, vlerësimi që i kishte akordu Austria. Me Arifin, një nga dekoratat më të mëdha turke, ja kishin dhënë padër fishës po 1912. Medalja al merito, në 25-ën ja kishtë dhënë Vatikani, padër fishtës. Phoenix ishte në 31-ën dekorata që ja kordoj Greqia. Grekët donin, e shifnin që një kundërshtar i palëkundshëm ishte padër fishta, i ullën në veshët edhe thanë t'i japim dekoratë, se po japim dekoratat të Europa. Dhe këshu akademia italiane dhe shta preki terrenin. Edhe qoj një akademik, Agostino Gemelli, që t'i propozon të padër fishtës të bëhej akademik i akademisë italiane. Dhe si ka e gjë që akademia ishte shumë e interesuar që padër Gjergji ta pronon të këtë, sepse këshu sfidonte edhe qeverinë italiane, akademia italiane vetë që s'ishte dakord me veprimet e qëndrimet e qeverisë italiane. Por ama edhe qeveria italiane i kishte veshët pipës, donte të shifte si do reagojë tani fishta, i cili dihesh që ishte armik i armiqve të Shqipërisë. Po tani që nuk pranoi dekoratën mbretërore, do pranonte ndjerin për të bërë antar i akademisë, dhe përgjigje fishtës vonoi pak. Ai i drejtpeshoi të gjitha, prot edhe kundërt, edhe më në fund e quajti nder të pranonte antarësimin si pjesëtar i akademisë italiane. Në këtë mënyrë, çfarë ngjiste? I rritej shumë prestigji padër Gjergjit, që shkall-shkall kishte ardhur duke i rritur në nivele madhore. Pra ma kishte një gjë që i rritej prestigji edhe Shqipërisë. Rregulli i akademisë italiane ishte që antarët e akademisë duhet të mbanin çdo 6 muaj nga një konferencë shkencore. Dhe domosdo u kishte si plan të përjashtim padër Gjergji. Në konferencën e parë shkencore që mbajti padër Gjergji, nuk dua ju para gjykoj, por nuk rri do të pa ju thënë se qëndrimi i tij i kalon çdo kufi të një logjike edhe drejtpeshimi normal. Se ishte fjalimi i parë që mbante si akademik. E domosdo duhet të ishte edhe një qëndrim diplomatik. Ku dinte padër fishta diplomaci kur flitej për të qenët panvarur Shqipërisë ose për nderin e Shqipërisë. Në konferencën e parë solemne, si akademika i tha, dhe i kam shkryuar tre rjeshta, si që i ka thënë ai. Rezistenca që Romakt hasne, nërfiset, si edhe mretnit i lire, nëllën, sepse i lirt, pane me njëherë, se Romakt po bishin në robnin në vend lirisë. Me i fjalë padër fishta, i tha qeverisë italiane,
Shiko, romakët i mashtruan ilirët, ata e kuptuan me i herë, dhe rezistenca që romakët hasnë në fizet ilire, dhe thënë fizet ilire me i herë ju kundërvun. Ata premtonin liri, pa e panë që nuk po silnin lirin, po silnin robnin në vend liris. Edhe ky fjalimin e parë që mbajti, shtroi këtë fakt. I tha qeverisë italiane, shiko, se mos gabone mendon që ti na pushtove e do ta thellosh robnimin e Shqipërisë. Unë nuk e di të them me çfarë mungesë vëmendje mund ta kenë lexuar, po ta kishin lexuar, duke quajtur fishtën tradhtar. Shqiptar, domosdoshmë, Partia Komuniste. Shqiptar. Ore, i lexon këtë pohim dhe ky mjafton me këto tri rall të të mbush mendjen se si ishte ngulitur shpirti adhetar thell në trurin e padërgjegjë fishtës, që pikrisht kur mban fjalimin e parë si akademik, del me këtë pohim. Kështu që kriteri i dytë, ku të mbështetesh vetëm në dokumenta dore të parë, besoj se flet aq qartë, sa që ju edhe unë e kemi kohë të debatojmë. Çfarë mungon? Mungon njohuria rreth këtyre dokumenteve. Dhe unë me shumë dëshirë sot bashkë me ju po i vëmë në dukje këto, dhe njerëzit që duan shkojnë ta gjejnë ku është e shkruar nga padërgjegje e botuar para 39-s, edhe shohin qëndrimin e tij, edhe gjykojnë a që tradhtar apo që adhetar. Dhe shi ka një gjë që ju më pyetni drejt për drejt, a ishte fashist Padërgjegjë apo jo? Dy ishin veprat madhore të fundit të Padërgjegjit. Pranimi që të bëj antari akademis, edhe si u shpreh, edhe vdekja e ti. Tani ka akoma dëshmitar të gjallë, të cilët e kanë dëgjuar nga fjala e im zot Gaspar Thaçit, çfarë ka thënë fishta në grahëm vdekje. Arqipeshkvi, im zot Thaçi, shkoi ta vizitoi fishtën në shtratin e vdekjes. Dhe padër fishta i ka thënë, po desi dishpru, se po e lanë shkelun Shqipnin për qizmes u shtris huj. Në qastin e fundit, dashuria e ti e madhe ishte Shqipëria, dhe më levi ti i madhe, kur po përbaloj me vdekjen, ishte se këtë Shqipëri po e linte të shkelur nga qizmja e ushtarit italian. Mund të akuzohet, ose më mirë themi mund bëjnë që të donë, po a mund të mendohet se a ishte fashist? A i që vepron në atë mënyrë me dekorat në qeverisë italiane, a i që vepron në atë mënyrë me akademinë italiane, a i që fjalë të fundit i pohonim zot Gaspar Thaçit këtë, dhe kanë patur psin dhe akuzohen fashist? Madhështor ishte varrimi që u bë Padërgjegjit në Shkodër. Por ama e kanë përshkryuar si jo më pak madhështor, edhe të gjithë zhvillimin e meshës mortore që organizoi Akademia e Shkencës Italiane me rastin e vdekjes Padërgjegjit, ku korin e ka drejtu personalisht kompozitori i madh Pietro Mascagni. Zbashku t'i ndihmuan edhe nga një mjeshtër i madh, akademik, maestro Perosi. Kështu që
edhe vetë Akademia Italiane, me gjithat pozicionim të fishës ndaj qeverisë italiane, mbajti një qëndrim jashtëzakonisht nderues për fishtën vetë e domosdo vlerësues edhe për atdhënën e fishtës. Dhe këtë që pyesni ju, a ka qenë fashist? Unë do të rikthehem edhe do t'ja u kujtoj se janë vërtet për t'u vënë në dukje katër vargje që fishte i kishte shkryuar 10 vite të shkuara. Theksoj 10 vite të shkuara. Fliste për Malin e Zi, Serbin, Rusin, Greqin, që donin si e si ta coptonin truallin shqiptar në copa-copa e praktikisht mos ngelte gjë për Shqipëri. Shkatlajnë këta 4 ujë që i kërcnohen shoqishojt, thonë do dal një djall i kuq që fort rrit do t'ja njësin thojt. Padërfishta, si minimum, 10 vjeçar para vdekjes, dhe thënë si minimum 930-ën, parashikon çdo të ngjiste në Shqipëri mbas 44-s. Doni t'ja u përsëris vargjet? E kuptova shumë mirë. Shkatlajnë këta 4 ujë që kërcnojnë shoqishojt, thonë do të dalin një djall i kuq që fort e rrep do t'ja njësin thojnë. Që ti thush këti personaliteti? Që ti mohojsh këti personaliteti? A ka mundësi ti mohojnë madhështit e tia? Zoti Mergim, e kam fjallën ene për periudhën e diktaturës në Shqipëni, në atë kohë akuzohej kush të vazhdonte të vlerësonte personalitetin e atë fishtës dhe veprën e tij. Më keni bë me për u kujtim shumë të largët, dy kujtime personale të mjet. Ka qenë profesor Kostaq Cipo, i cili ishte ministri i parë i arsimit në qeverinë e Enver Hoxhës. Kostaq Cipo na ka thënë në vitin e largët 46 në klasë, e kishim mësues të gjuhës shqipe. Tek Padër Gjergj Fishta shkriheshin në një a dhe dashuria e tij me mjeshtrinë poetike. Këtë ka guxuar e ka thënë në klasën 46-ën Kostaq Cipo dhe unë jam dëshmitar i asaj thënie. Normalisht Cipo që ministri i Enver Hoxhës nuk hyri në atë kategorit atyre që e pushkatuan më vonë, por ama ka guxuar e ka thënë këtë. Dhe do të sjell një kujtim tjetër që është më i vonshëm, është i 48-s. Kemi pas profesor letërsie Mark Demon. Ka qenë një personalitet shumë i madh në fushën e letërsisë. Në kohën kur u prishin marrëdhëniet me Jugosllavinë, Mark Dema mendoi se tani do të mbizotrojnë ndjenja adhletare në drejtuesit e vendit dhe nuk do vazhdojnë atë politikë që ndoqën të nxitur nga Jugosllavët. Edhe guxoi e na tha në klasë: në personin e atë fishës duhet të shquanim një kolos të vargëzimit si dhe një adhletar të pashoq. Të ishti, Cipua ka thënë tek Padër Gjergj Fishta shkryeshi në një adhe dashuria me mjeshtrin poetike, ky thë